Këtë vit i gjithë sistemi para universitar duket në kaos për regjistrimet e sezonit të ri shkollor. Jo vetëm në kopshte ka rathi gjata për regjistrime, por edhe në shkollat e mesme të kryeqytetit. 10 prindër e nxënës ka zënë radhën në orët e para të mëngjesit për të shënuar emrin në vitin e parë, ose siç njihet ndryshe klasa e 10. Ata tregojnë se edhe pse banorët e lagjeve pranë gjimnazeve nuk po i fusin dot fëmijët në këto shkolla. Ne jemi këtu ato këton Tiranë, kur do i kam letrat me vete dhe certifikatat, fotografitë të gjitha me i bë. Kur fëmia dihet janë regjistruar, janë dihen që janë banorët e lagjeve dhe duhet të regjistrohen. Çfarë të than? Pse ka shumë në radhë pse s'po i regjistroni? Unë akoma i kam brenda, po kemi 6 orë këtu. Po pse s'po i regjistrojnë? Ka shumë ngarkesë? Nuk e di. Po shumë futen me misi. Drejtuesit e gjimnazeve pohojnë se kjo dyndje është pasojë e një urdhri që ka nxjerrë drejtoria arsimore e Tiranës këtë vit. Çdo shkollë është detyruar që 5 ditët e para të regjistrojë vetëm nxënës që vijnë nga 3 nënvjeçare të përcaktuara si referim. Vetëm në ditën e 6 e vetëm nëse ka vende të lira do të pranohen nxënës të tjerë. Nën drejtoria e Petroninit na tregon se kërkesa për vitin e parë është sa 5 fishi kapaciteteve të kësaj shkolle. Numri në fakt është shumë i lartë, mendoni që jemi vetëm në ditën e dytë të regjistrimit dhe 200, po themi një numër deri në 236 në zonës është aktualisht i lartë. Mendoni që regjistrimet janë deri në datën 14 dhe nëse shkon me këto ritme ne do dalim jashtë kapacitetit pastaj sigurisht. Klasat shkojnë aktualisht ndoshta me 36, 37, ndoshta 38 në zonës. Në Ministrinë e Arsimit deklarojnë se kjo situatë është vetëm në 4 apo 5 shkollat e cilësuara ndër vite si më të mirat e kryeqytetit, nga 14 që janë në total. Ato do të kenë mësim me 2 turne, ndërsa në të mesmet e tjera klasat janë nën kapacitetet. Do kenë turne të dyta vitet e para, ndërsa ka plot gjimnazet të Tiranës që punojnë nën kapacitet edhe që punojnë dhe me një turn. Dhe që nuk janë gjimnaze, si thosh, që janë poshtë nivelit të këtyre. Në zonës apo prindër që vinë me dëftesa në dorë nga pjesa periferike e Tiranës dhe kërkojnë të i fusin në gjimnazet kryesore, kjo është e pa mundur, ndryshe ne do kishim prishje të raportit të numrit të nxënësve në klasë. Kjo është vetëm dita e dytë e regjistrimeve në shkolla, që do të mbyllen në 14 shtator për të i lënë vendin të hënës së 16 shtatorit, ditës së parë të shkollës.